do e zgjidhja këtë rrugën dytësore kundrejt çdo autostrade gjithkohon. Ky peizazh I vogël I fshatrave me imperfeksionet e veta që për mua janë perfekte në fakt. Është gjëja më e bukur sidomos për fundjavë për mua. Po mrekullia më e madhe që më duket që kemi si vend mesdhetar, sepse kemi vetëm ne sigurisht. Por një nga bekimet e mëdha është dielli dhe kjo aroma e pranverës kur fillon dhe del dimri fort dhe I ftohtë që në ajër ndjehet që po vjen një energji tjetër dhe kur e ndjej këtë mendoj për mijëra, qindra mijëra, miliona gati janë tani shifrat të shqiptarëve në përbot që janë emigrant në vendet të ftohta dhe që kur I kam takuar në vendet nordike që I kam takuar në Londër apo në vende si New York nuk mund të them që është aq I ftohtë, por gjithsesi ka vende të ftohta në Kanada, në kufime me Upper New York për shembull. Ja kuptoj plotësisht kur thon mirë të tjerat, por na mungon dielli I Shqipërisë. Edhe doli një metaforë tani, dielli I Shqipërisë, I cili lind nga natyra, por kur do lind nga vullneti jon. Dielli I Shqipërisë. Fundjavë të bukur. Edhe këto mesazhet e thjeshta që nuk di se pse nuk më mbeten asnjëherë të thjeshta, nuk e kam qëllim as tendencë thjesht si shkoj aty tek vetja, edhe uroj që gjithë ju ta keni këtë balancë që në fund në të mirë dhe në të keq t'jeni vetja. Edhe shijon ndryshe edhe ka tjetër gjë. Edhe kur gabon, edhe kur ja del, edhe kur nuk ja del plotësisht, është kur është si vetja, e ndjen plotësisht edhe e të shërben plotësisht. Uroj fundjavë bukur për ju. Kjo është maksimumi që mund t'i marr unë në fakt fundjavës, një lëvizje me makinë në një situatë komplet të qetë në rrugë, pavarësisht se ka një grop vogël, e shijoj kështu siç është me këtë atmosferën e fshatit vogël shqiptar të bukur që e dushon.